السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن شاء الله تعالى جلسة سلانا اي انجليز دوت فيلوي نغا ياوا اي ارتشمه مي بكيمين اي زوتي تمادريشم për të marrë pjesë në xhelsa kanë filluar të vinë mysafir nga vende të tjera, dhe sa më shumë që xhelsa do të afrohet, mysafirët vijojnë të shtohen edhe nga vendi dhe nga jashtë. Gjithashtu mysafirët do të vinë edhe nga qytete të tjera të Britanisë së Madhe. Përveç mysafirëve ahmedian në xhelsa, të cilët vijnë për të përfituar shpirtërisht nga xhelsa, tashmë vijnë mysafirë edhe nga Britania, edhe nga vendet e tjera, mysafirë të cilët nuk janë ahmedian. Ndërta vijnë edhe përfaqësues të shteteve të ndryshme, shtresa intelektualve, dhe gjithashtu përfaqësues të medias. Dhe ky numër me bekimin e Zotit vijon të shtohet nga viti në vit. Dhe të gjithë këta që nuk janë ahmedian, që vinë në xhelsa, e shohin me shumë vëmendje xhelsën, edhe në përgjithësi ndikojnë shumë pozitivisht, sidomos kur shikojnë sistemin e xhamatit, se si ky sistem i tërë me vullnetarët po funksionon. Ata ndikohen, hapen rrugë të reja të tablighut, atyre ushtohet kureshtja për të ditur më shumë rreth islamit, rreth ahmediatit. Kështu që gjatë këtyre ditëve, vullnetarët tanë, qofshin bura, qofshin gra, fëmijë e të rritur, të gjithë, po do të bëjnë një tablig të heshtur. Dhe përmes medias, ahmediati do të njihet në të katërta anët e botës masivisht. Tani, kur vëmendja e medias edhe në ditët e tjera nga njëherë për shkak të ngjarjeve që ndodhin në botë, kush i kushtohet xhamatit, për shembull
në Evropë për shkak të disa ngjarjeve terroriste. Antarët e xhamatit, ndërta ishin edhe gra, edhe misionar, edhe njerëz të tjerë, të cilët dhan mesazhin e vërtetë të Islamit përpara medias. Dhe gjithashtu edhe sektori ynë i medias ka bërë një punë të madhe, ku misionarë të ndryshëm të xhamatit dolën përpara kamerave të medias dhe paraqiten xhamatin duke u referuar mesazhit të vërtetë të Islamit. Dhe në këtë mënyrë masivisht xhamati, mesazhi i xhamatit u njoh në anën ban botës. Sa më shumë që këto ngjarje po shtohen, edhe mesazhi i xhamatit po përhapet. Sidoqoftë, edhe në ditët e xhelsës, po këta njerëz vinë në media, vinë në xhelsa dhe përmes medias ne Zoti i Madhrishëm na mundson rrugë nga më të rejat për të përhapur mesazhin e Islam Ahmediatit. Në programin e xhelsës përmes fjalimeve dhe përmes programeve të ndryshme, ahmedianët nga njëra anë përpiqen të shtohen në spiritualitet, të mësojnë gjërat e reja në fe. Nga ana tjetër, njerëzit jo ahmedian ose përfaqësues të medias dëgjojnë se çfarë besime shkemi, dhe përveç kësaj, përgjithsisht ndikohen shumë pozitivisht nga atmosfera e xhelsës dhe nga shërbimi vullnetar i burrave dhe grave ahmediane. Dhe e shikojnë me sy shembullin praktik të mësimeve të Islamit. Edhe si që thash, se kjo bëhet një mjet shumë i fuqishëm i tabligut. Prandaj, vullnetarët kanë një rol shumë të madh në përhapjen e mesazhit të Islamit. Kudo qofshin, në cilin do sektor qofshin ata, kanë rëndësinë e tyre, se cili prej tyre ka rëndësinë vetë. Dhe këtë rëndësi duhet ta kuptojë që nga vullnetari i thjeshtë deri tek vullnetari që punon në të që shërben në pozitën e oficerit. Një fëmijë që shërben me ujë njerëzve, vullneti i tij, mënyra e tij dhe vetmohimi i tij nga njëra anë i mundsojnë pëlqimin e Zotit të Madhrishëm, nga ana tjetër bëjnë ndikim shumë të madh tek të tjerët. Gjë që e tregojnë mysafirët që marrin pjesë në xhelsa. Gjithashtu, përveç vullnetarëve, përgjegjësit kryesor duhet të kenë parasysh që ata të mos kërkojnë punë vetëm nga vullnetarët, duke kujtuar se ata janë vullnetarë, por edhe vetë të tregohen shumë të porulur edhe të shërbejnë si një vullnetar i thjeshtë. Ata të jenë të butë në karakterin e tyre, edhe ndaj vullnetarve, edhe ndaj mysafirve të tjerë. Në fytyrë gjithnjë të rezatojnë porulsin dhe butësin, gjuha të jetë e butë edhe me plot virtute. Gjithmonë bani mend që mikpritja është një prej sektorëve shumë të rëndësishëm. Edhe mikpritja nuk është thjesht të shërbejmë mysafirëve me ushqim apo të organizojmë qëndrimin e tyre në vendet përkatëse, por çdo sektor i xhelsës rranës është përfshihet në mikpritje, çfarë do emri të ketë ai?
Kushdo që vjen në xhelsa, ai është mysafir. Dhe e kemi për detyrë të kujdesemi sipas të gjitha mjeteve tona. E kemi për detyrë të kujdesemi për të. Dhe për këtë Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, duke treguar ndjenjat e tij, na ka dhënë një porosi e cila për ne është një kod themelor për të vepruar. Ai thotë që gjithmonë përpiqem që asnjë mysafir të mos ketë vështirësi. Madje gjithnjë ju këshilloje, ju porosit që sa të keni mundësi, mundësojnë një mysafirve lehtësira. Ai thotë, zemra e mysafirit është si qelq, si pasqyrë, me një goditje të vogël ajo thyhet. Prandaj këtë gjë ne duhet ta mbajmë mend, që ne edhe sikur na duhet të vështirësojmë veten, duhet ta bëjmë, por mysafirit duhet i mundsojmë lehtësi. Unë dua të them përgjegjësve të çdo sektori që nëse sjellja e tyre është e butë, nëse ata kanë virtyte të larta, nëse ata kanë durimin, nëse ata kanë kuraj për të dëgjuar edhe fjalë të padenja, atëherë edhe zvendësit e tyre, edhe vullnetarët e tyre do të sillen në të njëjtën mënyrë me mysafirët. Dhe do të vendosin shembuj të lartë të mikpritjes. Por nëse përgjegjësit kanë rrudha në fytyrat e tyre, rrudha shtrëngesa, dhe nuk kanë kuraj për të dëgjuar fjalën e tjetrit, edhe nuk kanë durim, atëherë edhe zëvendësit edhe vullnetarët e tyre të njëjtën gjë do ta bëjnë. Andaj, për të vendosur standardin më të lartë të mikpritjes, duhet që përgjegjësit e çdo sektori të analizojnë veten e tyre dhe të përpiqen ta çojnë deri në skaj për ulësinë. Siç ju thash, nuk është vetëm një sektor apo dy sektor që përfshihen në mikpritje, por çdo sektor është përfshihet në mikpritje. Ajo ai sektor le të jetë i akomodimit apo i ushqimit apo i transportit apo i pastërtisë apo i ndihmës së parë nga mjekët dhe infermierët, ose sektori i atyre që mirëmbajnë rrugët, ose sektori i sigurisë. Çdo sektor, dhe çdo sektor tjetër që nuk kam përmendur këtu, në vetvete është sektori mjekpritjes. Përgjegjësve të akomodimit dua të them që ata duhet të mbajnë mend që edhe në çadrat e përgjithshme, edhe në çadrat individuale, të kenë kujdes të veçantë për shtretërit e grave dhe fëmijëve. Pavarësisht janë ditë vere, megjithatë gjatë natës në Hadikatul Mahdi bën ftoft. Dhe Hadikatul Mahdi zakonisht pra aty ku inshallah taala do të zhvillohet xhelsa salana në krahasim me Londrës. Zakonisht 4-5 gradë temperatura është më e ulët. Prandaj ata që vinë me gjithë pajimet, plaçkat, çadrat e tyre duhet të kenë kujdes që çadra duhet të jetë e sistemuar. Kemi përvojë nga viti i kaluar që familjarët, pra njerëzit që kanë fëmijë, kur prishet koha, shqetësohen. Gjithashtu,
përgjegjësit e ushqimit që u shërbejnë mysafirëve kanë kontakt drejt për drejt me mysafirët. Unë gjithmonë u them që duke shërbyer mysafirëve me ushqim, duke shërbyer në pjata ushqimet, duhet të kenë parasysh pëlqimin e mysafirët, pavarësisht se në këtë punë ka vështirësi shumë. Megjithatë, duhet të përpiqeni maksimalisht. Edhe nëse lindon një rast i jashtëzakonshëm, edhe në atë herë me shumë butësi duhet t'i thoni mysafirit dhe jo me vrasësi, në mënyrë që mos cenohet dinjiteti i mysafirit. Këtë vit ne kemi ndryuar edhe pjatat e ushqimit, sepse pjatat që përdoreshin deri më tani thuhet se në një temperaturë të lartë caktuar ato nuk duhen të përdorur, sepse lëshojnë disa kimikante helmuese. Ndërsa ushqimi ynë zakonisht është i ngrohtë, dhe për këtë arsye oficeri i gjelsës Salanës më ka treguar pjatat të reja dhe ato nga që janë pak më të holla, kështu që do t'ju duhet nga njëherë të përdorni edhe dy fish. Kështu që vullnetarët e këtij sektori le të udhëzohen mjaftueshëm në këtë drejtim. Pastaj kemi sektorin e transportit, që gjithashtu është një sektor shumë i rëndësishëm, dhe sidomos këtë vit kur parkimin e kemi akoma më larg, dhe për këtë arsye kemi organizuar autobusa dhe duhet të përmirësoni sa më shumë këtë sektor në mënyrë që njerëzit të mbërin në gjelë Salanën në kohën e caktuar. Mysafirët që do të vinë me makinat e tyre të kenë parasysh që parkimin e do të kenë mund të kenë largë, dhe për këtë arsye ata që nga shtëpitë tyre të nisen duke llogaritur kohën edhe që duhet të pas parkimit. Gjithashtu çdo sektor tjetër të shikoje për përmirësimin në punët e tij dhe në mundësinë e lehtësirave sa më të shumta ndaj mysafirëve. Kemi sektorin e khidmat e khalq, pra shërbim ndaj njerëzimit, kemi sektorin e sigurisë, edhe vullnetarët e këtyre sektorëve duhet jenë më të vëmendshëm se vitin e kaluar së përshkak të situatës botës. Gjithashtu të kenë kujdes edhe për dinjitetin e miqve, pra mysafirve. Kontrolli edhe leximi i kartave të regjistrimit dhe skanimi, të gjitha këto detyrime duhet të bëhen që nga dita e parë deri në ditën e fundit me vëmendje të plotë. Dhe çdo herë nëse një njeri hyn dhe pastaj del dhe përsëri hyn e përsëri del, në çdo herë ai duhet të kontrollohet. Por njëkohësisht duhet të keni parasysh që ai ose dikush tjetër të mos ketë ndjesi që posillemi keq me të. Kështu që gjelse Salana, organizimet e gjelse Salanës janë organizime që janë të përkohshme, dhe unë e di shumë mirë që këto, për shkak se janë të përkohshme, nuk janë të zbrasta nga dobësi, nga gabimet. Madje edhe organizimet që janë të përhershme, që nuk janë të përkohshme, i kanë këto probleme. Megjithatë, ne duhet përpiqemi që ne të përdorim aftësitë tona maksimalisht, mjetet tona maksimalisht, që t'i vim në ndihmë mysafirëve. Çdo mysafir që merr pjesë në Xhelsa Salana është mysafir i Hazret Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Dhe si i tillë
ne duhet të kujdesemi për secilin mysafir dhe të përpiqemi maksimalisht për të shërbyer atij. Në Gjelsa Salana kemi edhe një sektor tjetër që quhet Nigrani, pra mbikëqyrje, e cila kontrollon mbikëqyr organizimet e gjelses në mënyrë të përgjithshme dhe shikon edhe imësisht dobësit në organizimet dhe pastaj i bëjnë me dije sektorit të Gjelsës së Lanës. Megjithatë, edhe çdo përgjegjësi i çdo sektori duhet të ketë një vullnetar ose disa që ata të shikojnë vetëm dobësit dhe aty ku mund të bëjmë përmirësime dhe pastaj ta raportojnë përgjegjësin, të cilat do të përdoren për përmirësime edhe në këtë gjelse edhe në vitet në vazhdim. Hazrat Mesihu premtu alayhi salatu wasalam në ka tërhequr vëmendje të kjo pikë edhe tha se organizatori i kuzhinës duhet të ketë parasysh për mysafiret, por nga që ai është i vetëm, jo të gjitha gjërat mund t'i shikoje, dhe për këtë arsye ai vetë duhet të përcaktojë një njerëz. Dhe kjo është mënyra më e mirë që ai vetë të përcaktojë një njerëz i cili t'i bëjë me dije për dobësitë, për problemet, për pikat ku mund të bëhen përmirësime. Edhe i pasuri edhe i varfri duhet të kujdeset njësoj. Hazret Mesihu Premtuali Sallatu Selam na ka udhëzuar edhe për gjëra shumë të vogla. Dhe deri në imtësi na ka shpjeguar që si duhet të shërbejmë mysafirit. Kështu që njëherë ai tha se të rinjt që nuk e njohin xhamatin mirë vijnë. Edhe këtu vijnë shumë mysafir të tillë nga vende të tjera. Është e detyra jonë që ne të kujdesemi për çdo gjë që u duhet. Mesihu Pëndur Islam thotë se nganjëherë dikush nuk di se ku është banjo, edhe ai shqetësohet tema se vetëm nga mungesa e dijes. Dhe për këtë arsye kemi për detyrë të kujdesemi deri në detaje për çdo gjë. Ai tha që njerëzit që të përcaktohen për këto punë, për këto shërbime, është detyra e tyre që të mos lejojnë të vijë në një ankesë, sepse njerëzit vijnë duke bërë kilometra, qindra edhe mijëra kilometra rrugë, edhe me sinqeritet të plot, thjesht për ta kërkuar të vërtetën. Edhe pse këto fjalë ai Mesihu Pëndur Sallatu Selam u ka thënë duke u referuar njerëzve jo ahmedian, por Mesihu Pëndur Sallatu Selam këto gjëra ka thënë edhe në lidhje me ahmedianët. Ahmedianët që marrin pjesë në Gjelsa Salana, kemi plot udhëzime nga ai ku ka theksuar që organizatorët duhet të kenë kujdes edhe për ahmedianët. Si që thash që jo ahmedianët ose përfaqësuesit e medias që vinë në xhamat, në xhelsa, ata shikojnë edhe organizimin e përgjithshëm. Për këtë arsye, vullnetarët e çdo sektori duhet të kenë një standard të lartë të mirësjelljes dhe të mikpritjes. Një herë tjetër, Mesihu Premtuesi Sallatu Selam tha që mysafirët që vinë përmes parimit tim dhe sot sipas parimit tim, nëse vjen në një mysafir dhe vjen çështja deri tek sharjet, përsëri duhet ta durojmë. Prandaj si keqësjellja e mysafirit gjithashtu duhet duruar. Qoftë
Ahmedian, qoftë jo Ahmedian, ai Hazrat Mesih ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam dikush po për ka përshkruar mikpritjen e tij, ai tha që ala Hazrat argumenti i Allahut Mesihu premtu alaihi sallallahu alaihi wasallam kujdese për mysafirët dhe na jepte shembullin e vet njësoj siç bënte i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ata që kanë qëndruar gjatë me të e din shumë mirë që ai kujdese maksimalisht për çdo mysafir, qoft Ahmedian, qoft jo Ahmedian. Dhe ai shqetësohet shumë për çdo shqetësim të vogël që i ndodhte në një mysafiri. Sidomos për miqtë e tij, ai kishte, pra për Ahmedianët që janë miqtë e tij, ai kishte akoma më shumë dëmshuri. Andaj këtë dëmshuri ne duhet ta kemi për gjithë mysafirët e Xhelsës Elanës. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam duke treguar rëndësinë e mikpritjes, ai thot që për të besuar në Allah dhe në ditën e kiametit, tre gjëra janë të nevojshme. Së pari, të thuash fjalë të mirë ose të heshtësh. Së dyti, të nderosh fqinjin. E së treti, të nderosh edhe mikun. Kështu që edhe mikpritja është një prej kushteve të besimit në Allahun dhe në ditën e kiametit. Sigurisht ka shumë kushte të tjera, por ne mund të themi që njëri prej kritereve për standardin e besimtarit është edhe mikpritja. Në lidhje me mikpritjen, dua t'ju them edhe këtë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kujdese edhe për gjendjen shpirtërore, gjendjen besimtare të mysafirëve. Kështu që njëherë thuhet, në një vend thuhet që pasi i dha ushqim mysafirëve që kishin ardhur, sipas dëshirës së tyre i dërgoi në xhami që të flinin, e më pas në kohën e sabahut erdhi dhe i zgjoi të gjithë. Kështu që në xhelsa kemi sektorin e terbiatit, edhe i sektor është vendosur pikërisht për arsye që të mysafirët të mysafirëve të kushtohet vëmendje për namazin, që të qohen edhe për namazin e sabahut edhe namazin e tahajudit, por gjithmonë me butësi dhe me dashuri. Këto ishin disa fjalë që ishin në lidhje me mikpritjen. Allahu bëft që gjithë vullnetarët të shërbejnë në mënyrën sa më të mirë mysafirët e Mesit premtuar alayhi salatu wasalam. Pas namazeve do të udhëheqë dy gjenaze gajeb. Gjenazja e parë është e Sayyid Muhammad Ahmed Sahibit, të birit të Hazret Dr. Muhammad Ismail Sahibit radhiyallahu anhu, i cili ndroi jetë më 13 korrik të këtij viti në moshën 92 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte djali i madh i Hazret Dr. Mir Muhammad Ismail Sahibit, dhe gjithashtu ishte në këtë mënyrë ishte Hazrat Umul Muminin, bashkëshortja e Mesihut Ibn Abdullah Sallam, ishte halla e tij. Ai ishte martuar me djalin e vogël të Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibit, dhe Hazrat Dr. Mir Muhammad Ismail Sahibi kishte bërë dy martesa, pra ishte martuar dy herë. Hazrat Shoko Sultana Sahibës që në vitin 1906, me cila nuk ishte pas fëmijë, dhe pastaj ishte martuar me Amatul Latif Begum Sahibën 1917, e cila ishte bija e Hazret Mirza Muhammad Shafi Sahibit nga Delhi, që ishte muhasib në Sadrën Gjumën Ahmedia. Edhe për mes saj Zoti i dha 7 vajza e 3 djem. Ai, pra indjeri Mir Muhammad Sahibi, kreu shkollën e mesme në 39-ën nga Kadiani, dhe më pas
shkollën e lartë e kreu nga Government College Lahore. Në 23-shin u regjistrua në Royal Indian Air Force. E shoqja Amatul Latif sahiba, që si që thash ishte e bia e Hazret Mirza Sharife, më falni, Hazret Mirza Bashire me sahibit, prej së cilës ai ka tre vajza e dy, më falni, tre djem e dy vajza, një djal Hashim Akbar sahibi është se prezidenti gjematit të Hartley Pool, edhe një tjetër vajza që është mjeke në Amerikë. Në luftën e dytë botërore ai ka pasur shumë ngjarje në jetën e tij. Siç u thash, ai ishte në ishte pilot në vitin 1943, ai mori pjesë në luftën e dytë botërore. Ai vet ka përshkruar ngjarjet. Ai siç u thash ishte pilot dhe në 43-shin dhe në luftën e dytë botërore do të luftonte për krah Anglis, dhe në 45-ën ai avioni i urëzua, avioni u shkatrua, mirëpo Zoti e mbrojti atë. Dhe në 47-ën ai u transferua në sektorin tjetër dhe vijoi të shërbeu në Indian Airlines. Në 47-ën situata e Indisë dhe Pakistanit ishte brisht, dhe për shkak të kësaj situate ai nuk arriti të merrte pjesë as në gjenazën e babait. Pas dy ditësh mbërin atje. Ai ka pasur disa ngjarje historike edhe të xhamatit kur ka qenë në Air Force, pra në atëherë Hazrat Khalifa i dytë kishte blerë dy avione të vogla për të quar pra gjërat e xhamatit nga India në Pakistan, dhe Hazrat Khalifa i dytë i bëri thirrje që të vinte në Kadiane dhe ta takonte. Ai më njëherë shkoi dhe u caktua që përgjegjësi i avioneve do të ishte Hazret Mirza Nasir Ahmed sahibi, i cili ishte Sadr Khudam al-Hamdi atëherë, ndërkohë nënte do të punonte indieri. Ai vazhdimisht i qonte plaçkat, pajimet e xhamatit nga India në Pakistan. Ai ka përshkruar një ngjarje shumë interesante dhe është një ngjarje historike dhe shumë e rëndësishme. Thotë që një herë në mëngjes mua më thiri Hazret Khalifa i dytë radhiyallahu anhu në zyrën e kalifatit dhe më tha që sot unë të t'jap gjën më të çmueshme të timen, që do ta çosh në Lahore dhe do t'ia dorëzosh Bashire me sahibit, edhe pas dorëzimit do t'i marrësh edhe shënim me shkrim, sepse është një gjë shumë e rëndësishme, dhe ti do t'i thuash Sheikh sahibit me të njëjtat fjalë që do të them unë, dhe do të marrësh, siç thash, edhe deklaratën me shkrim që ja dorëzove. Unë, thot indjeri, unë nuk isha i pjekur, edhe kujtova që Hazuri ndoshta do më jepte në një thesar të xhamatit, në një thes me para ose në një qese me flori ose diamante. Por Khalifa i dytë kur u quva nga zyra dhe më solli një çantë udhëtimi, edhe ishte i vjetër, edhe zinxhirin e kishte të prishur dhe ishte mbushur me letra. Ai ma vendosi përpara çantën edhe tha se një pjesë e komentimit që kam shkruar, komentimin e Kuranit, është botuar, por është shumë, ka shumë pjesë akoma që ende, pra që kam shkruar, edhe që kam për të shkruar akoma, edhe që nuk është botuar akoma. Dhe nga që synimi më i madh i jetës time është të shërbej Kuranit famlart dhe të shkruaj komentimin të tij, dhe prandaj unë edhe duke ecur, edhe duke punuar, edhe duke takuar, nëse më vjen në një pikë, në një komentim,
për në një ajet, unë me njëherë shkruaj një letër të bardh edhe e fusë në këtë qantë, në mënyrë që ajo të më shërbej në kohën kur i përmbledh. Prandaj thoshte që letra që gjenden këtu, jo domos dëshmëri do kenë një rënditje, por për mua ky është një thesar shumë i madh. Edhe kështu që unë e mora qantën edhe e qova në Lahor dhe ja dorëzova, e telefonova spari nga aeroporti Sheikh Bashir Ahmed Sahibin edhe ja dorëzova siç më kishte thënë kalifi i dytë dhe mora edhe shkrimin. Është një ngjarje shumë e gjatë, por kjo është pra një ngjarje historike që ka ndodhur me kalifin, Hazrat Kalifin e dytë. Pra ai ka sjell komentimin e Kuranit që kishte shkruar në letër Hazrat Kalifi i dytë në atë mënyrë. Kështu që në 50-ën Hazrat Kalifi i dytë e liroi edhe e lejoi të vijonte përsëri shërbimin e tij në shtet, ku ai ka shërbyer edhe ka arritur edhe gradat të larta. Dhe gjatë kësaj periudhe ai ka marr pjesë në shumë edhe trajnime edhe në Angli, edhe në vende tjera, nga 60 deri në 63 ai ka qenë edhe instruktor në Air Force të Pakistanit, kur në 53-shin kur erdhi në Angli për një kurs. Atëherë misionari këtu në Angli ishte Chaudhry Muhammad Bajwa Sahibi. Thotë që pasi mbarova trajnimin, nga që kisha disa ditë për të kthyer në Pakistan, unë erdha në xhamat dhe qëndrova me Bajwa Sahibin. Dhe në atë kohë mundësua një takim me kolonel Douglas Sahibin, bashkë misionarin e xhamatit. Misionari xhamatit pra Bajwa Sahibi ma prezantoi përpara kolonelit Douglas Sahibi, dhe ne shkuam tek ai dhe unë pyeta në lidhje me gjyqin që ai kishte bër, që kishte udhëhequr ndaj Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Dhe ai tha që po, un kam qenë deputy commissioner i qytetit Gurdaspur. Dhe kur i pyeta se si ka ndodhur ajo ngjarje, ai më tha që në fakt përpara se të ndodhte kjo, ishte një ngjarje tjetër që ndodhi para disa vitesh. Pra, tregon koloneli Douglas, gjyqtar që do të gjykonte çështjen e Mesihut Mirësat Islam në gjykatën e Gurdaspurit. Ai thotë që un kam qenë në komisioner në Batala edhe po vija nga Batala në Gurdaspur në tren, edhe kjo është një ngjarje historike. Edhe isha në vagonin e fundit dhe përpara se të nisesha nga Amritsari, stacioni, pra përgjithësi stacionit të Gurdaspurit më ka thënë që duhet të zbrisni në Gurdaspur sepse unë kam një gjë të rëndësishme për të biseduar me ju. Kur mbriti pra treni aty në qytetin Batala, më falni, qytetin Gurdaspur, unë kujtova që ai do të më kërkonte në vagonin e parë, për këtë arsye unë zbrita nga treni edhe në platformë me hapa të shpejtë, vijoja të shkoja drejt vagonit të parë. Dhe duke në ecje e sipër, unë e kisha plotësuar gjysmën e rrugës, pas që vinte një njeri përpara meje, sytë e kishte të përdhej, pra e kishte kaq shumë dritë në fytyrë dhe kaq i ndritur ishte si personalitet, saqë unë u trondita. Më jepte përshtypjen fort që ai nuk kishte fare lidhje me këtë botë. Dhe ai vinte me hapa të ngadalt, edhe unë edhe pse isha në shumë nxitim, nuk kisha mundësi ta largoja vëmendjen nga ai. Kështu që unë ecja edhe vazhdimisht po e shikoja atë. Ai kaloi pranë meje edhe kur më kaloi kur e parakalova Mesihut Mesihut Islam, pra ishte Mesihut Islam, ai kalonte nga një drejtim dhe ky të kalonte në drejtimin tjetër. E tha që un pastaj ktheva kokën dhe fillova të shkoja me hapa mbrapsht, në mënyrë që edhe të shkoja te destinacioni, por të mos e shkëpusja shikimin. Tashmë e shikoja pra Mesihun premtuar Islam, domethënë duke shkuar andej, thot ai. Ndërkohë edhe
përgjegjësi i stacionit erdhi me nga mbrapa dhe ai nuk më kishte parë dhe ne u ndeshëm dhe ai rrëzua. Edhe pse unë kisha fajin, por nga që ishte qeveria ishte angleze, ai më filloi të më kërkonte falje, po i thash jo, ti nuk ke problem, unë duhet të kërkoj falje. Pastaj pyeta, më thuaj se ky njeri që po shkon kush është? Ai më thas, nuk e dini? Ky është Mirza Sahibi i Kadianit. Atëherë unë u emocionova, isha i pushtuar me ndjenja, sepse kur në jetën time nuk e kisha parë fytyrën e tillë. Dhe kjo gjë qëndroi shumë gjatë në vëmendjen time, pastaj e harrova. Pastaj pas disa vitesh kur u bëra gjyqtar në i gjykatës së rrethit Gurdaspurit, dhe më erdhi dosja për të shqyrtuar, dosja e Hazrat Mesihut Premtuar Alayhis Salam, pra thot ai që pas që dosja ishte e plot, asnjë gjë të mangut nuk ishte lënë në atë dosje, dhe isha i detyruar ta dënoja të akuzuarin. Por kur e lexova që i akuzuari është Mirza Ghulam Ahmed nga Kadiani, u trondita. Zemra ime në asnjë qast nuk ishte gati të pranonte që ajo fytyrë që kisha parë para disa vitesh në stacionin e Batalas të bënte një veprim të tillë, madje as të imagjinonte për një gjë të tillë. Thotë që unë u shqetësova temase edhe nuk rria dot rihat, edhe e lexova për të disatën herë dosjen për të gjetur qoftë një gabim të vogël, por nuk gjeta dot. Në këtë shqetësim thira komisarin e policisë edhe për të këshilluar, e pyeta se Abdul Hamidi, i cili është akuzuesi, pra që akuzoi që Mesihut sallallahu alajhi wasallam nëse billah joja e kishte dërguar atë për të vrarë dikë në kish, pyeta Abdul Hamidi është në dorëzimin e policisë apo është te kisha. Komisari u trëndit dhe me njëherë ai e kuptoi që policia kishte vënë një gabim të madh. Ai u largua nga zyra ime dhe pastaj kur erdhi më tha që më falni, ne kemi bërë një gabim shumë të madh, sepse Abdul Hamidin duhet ta mbanim nën kujdesin ton, nën kontrollin ton. Edhe ne e sollëm në polici nga kisha edhe e pyetëm, edhe tashmë ai e pranoi që ky gjyq është i rrem, edhe vetëm për parat ai kishte bërë këtë gjyq, kështu që pasi dëgjova ditha dëshmit, Kërnel Diklës sahibi thotë që unë shpalla Mirza sahibin të pafajshëm, dhe më pas i thash Mirza sahibi që nëse ju dëshironi mund të bëni gjyq kundër këtyre që kanë akuzuar juve. A i tha se jo, gjyqi jun është pranë Allahut të madhërisëm. Unë nuk duhet të shqetësohem për këtë gjë. Pra këto janë dy ngjarje historike që në rrëfeu indjeri. Pastaj ka edhe shumë ngjarje të tjera që ne kemi dëgjuar, por këto dy ngjarje ishin të tilla që pa kush prej nesh i kishin dëgjuar, prandaj ju përmenda këtu. Si që thash, a i ishte djali madh i Dr. Mir Muhammad Ismail sahibit, edhe për këtë arsye a i ishte edhe pjesë i kolegjit elektoral të kalifatit, sepse ishte djali i madh i sahabit të Mesihut sallallahu alaihi wasallam, dhe për këtë arsye a i mori pjesë në zgjedhjen e kalifatit edhe të tretin, edhe të katërtit edhe të pestit. Dhe a i vetë ka përshkruar që gjatë zgjedhjes, nga ndjenjat dhe nga emocionet që ne shohim, dëshmoje tha që kalifati vjen prej Zotit, sepse nga njëherë thot ne njeriu mendon diçka tjetër, por Zoti kalifin që e zgjedh u dërgon një thirrje tek secili antar që ta zgjedh kalifin e caktuar. Ai ishte njëri heshtur, por lutë shumë dhe kishte dashuri të veçantë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në lidhje me këtë e bia shkruan që ai përlote sa herë që lexonte jetëshkrimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe më thoshte përpiqu të përjetosh madhështinë e Zotit çdo ditë, nuk ka dobi nëse ti adhuron me tradita, si është, domethënë, në mënyrë tradicionale.
Sa herë që, si që thash, sa herë që lexonte pjetë shkrimin e profetit sallallahu alajhi wasallam për lote, dhe edhe në punët e kësaj bote, qoftë madje edhe në notë, edhe në shëtitje, ai e përkujtonte Zotin e Madhrishëm, dhe si baba ishte, thot e bia, ishte shumë i dhemshur ndaj fëmijëve, në vazhdimisht na porosiste për besnikërinë ndaj kalifatit, edhe me mua ai ka pasur lidhje shumë të ngushtë, edhe u tregua shumë besnik në lidhjen e vet. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe e mëshiroft, dhe fëmijëve të tij u jep mundësi, u dhënë mundësi të vijojnë mirësitë e tij. Gjenazja e dytë është e sëndjerës Mahmuda Begëm Saheba, e cila ishte e shoqja e Qodri Muhammad Siddiq Saheb Bhatti, që ishte misionari unë në Niger, pra që është në falin, që është nëna e misionarit ton Asghar Ali Bhatti Sahibi në Niger. Ajo ndroi jetë në 16 korik në moshën 73 veçare në Allahu ne rajiun. Në fisin e saj Ahmediat i ka ardhur në 28-ën, kur gjyshi i saj e pranoi xhamatin. I biri shkruan që ajo ishte një grua shumë nikoqire dhe shumë seder madhe, edhe me ndikim kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit, punonte me përkushtim në xhamat, ishte një grua e thjesht, e varfër, edhe në tahajudin çdo herë në orën 3 të natës qohe, edhe ajo thotë që nuk mbaj mend që tahajudin të mund të kem lënë në një natë për shkak të dembelis. Ajo tahajudin e falte edhe për që para se të martohe. Edhe pastaj, edhe gjaditës falte namazin e ishrakut. I shoqi ka qenë presidenti i xhamatit për 28 vjet. Ajo ishte shumë mikpritse, edhe pse gjendja financiare ishte shumë e dobët, por përdorte të gjitha mjetet, për të gjitha ushqimet e shtëpisë për mikpritje. Dhe kaq ishte, do më dhe më kur ishte në një shtrënges financiare, me njerë fillon të namazin. Pavarësisht nga kjo, i edukoj fëmijet, u detyrua të shiste bakti dhe edhe floririn që kishte sa do pak për t'i shkolluar fëmijet. Ajo pa edhe vdekjen e prindërve, dy vëlezërve dhe dy mbesave, të gjitha i duroi, kishte bërë dhe vasiat, e u la pas, përveç bashkëshortit, dy vajza e 6 djem, dhe si që thash, njëri për tyre është misionari i xhamatit në Niger, dhe ai për shkak të angazhimit në tabligh, nuk mori pjesë dot në gjenazën e nënës. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet, dhe ja pranof lutje që ajo ka bërë për fëmijet, dhe i bëf fëmijet e saj që të vijojnë mirësitë e saj. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.